Bismillahirrahmanirrahim. Nemen Allahut, meshi rusit dhe meshi bësit. Të nërua besimtar misiman të rrethit buk. Me knersi ju njoftoj se nesër datë 9 korrik 2022 është festa e bukur e Kurban Bajramit. Kjo fest bashkon misimanet në lutje, solidaritet dhe urime ndaj njëri tjetrit. Ndaj në këto momente të bëkuara, të lusim Allahun Gjeleshanehu për jetën, shëndetin dhe adhën tonë. Të lusim Allahun që të na ruaj nga fatkesit, aksidentet, dhe ta lusim Allahun për të sëmurët që t'ju japin shërim, jetimet, të mushuarit, të vetmurit dhe të pamundëve t'ju jap forcë. Në përfundim ju uroj nga më të gëzuar festën e Kurban Bajramit. E festofshi Bajramin me lutje të pranuara dhe me gëzim të bashkuar me njëri tjetrin. Dhe njëherë nga më të gëzuar festën e Kurban Bajramit.